Kënë si mi e në taksi bestellen? Ja, gërën, unë për vanë? Ja, sofort, bitte. E, gjitë në ordën, ikë bestelle e s'inën sofort. Ajo e pyet Andrean nëse ai mund të porosit një taksi për të. Kënë si mi e në taksi bestellen? Andrea e bënë me gjithë qejf këtë, pranda thot grua se do ta porosit taksin me njëherë. Ikë bestelle e s'inën sofort. Në situatën tjetër, të të një klient i hotelit i kërkon zonjës Berger të jap disa peshqir, hand tysha, të sepse nuk ka në dhomën e tij. Le të ndjekim dialogun. Në cilën dhomë duhet i çojë peshqirët Hana, punëtorja e pastrimit? Entschuldigung. Können Sie mir noch Handtücher geben? Im Bad sind keine. Entschuldigen Sie bitte. Heute ist sehr viel los. Das Zimmermädchen bringt ihnen die Handtücher sofort. Hanna. Hanna. Ja. Bringst du bitte Herrn Braun noch Handtücher? Oh, das habe ich vergessen. Ich bringe sie ihm sofort. Hanna duhet i çoj peshqirët në dhomën e Zotit Braun. Le ta ndjekim këtë pjesë edhe një herë. Në fillim një klient i hotelit kërkon peshqirë. Können Sie mir noch Handtücher geben? A i thot se në banjën e ti mungojnë peshqirët. Im bad sind kane. Zonja Berger kërkon falje për këtë gabim. A jo thot se ka qërë një dit me shumë punë në hotel. Heute ist sehr viel los. Zonja Berger e siguron zotin Brown se puntorja e pastrimit do t'ja të shoj me njëherë peshqirët. Das Zimmermädchen bringt ihnen die Handtücher sofort. Pastaj ajo e pyet Hanën, nëse mund t'ja çojë peshqirët zotit Braun. Bringst du bitte Herrn Braun noch Handtücher? Hana ka harruar të vër peshqir në atë dhomë, prandaj thot se do ta bëj këtë menjëherë. Ich bringe sie ihm sofort. Tani në hotelin Evropa është më qetë. Andrea dhe Zonja Berger bisedojnë për doktor Tyrmanin ata flasin për një shëtitje me anije, shif sfat, në rinë. Leta ndikim dialogun me tyre. Cile do të jenë ata që do të bëjnë të shëtitje me anije? Übrigens, ich habe mit den Dr. Thürmann telefoniert. Ach ja? Also, in der klinik ist es ja für ihn sehr langweilig. Ja, das hat er mir auch gesagt. Und deshalb habe ich ihn für Sonntag eingeladen. Ach Ja. Wir machen zusammen eine Schiffsfahrt. Wollen Sie nicht mitkommen? Schiff fahren? Genau. Ihre zweite Stimme kann ja auch mitkommen. Sowieso. Andreas, bitte. Sonja Berger ka ftuar në këtë shëtitje doktor Tyrmanin. Ajo e pyet Andrean nëse ka dëshirë të bashkohet me ta. Por natyrisht, në shëtitjen me Anie do të shkojë edhe Eksa le të ndjekim bisedën e tyre. Zonja Berger i thot Andreas se ka folur në telefon me doktor Tyrmanin. Übrigens, ich habe mit Herrn Doktor Tyrman telefoniert. Andrea e di se për doktor Tyrmanin qendrimi në klinik është i mërzitshëm. In der Klinik ist es ja für ihn sehr langweilig. Këtë doktor Tyrmani ja ka thënë edhe zonjës Berger. Kjo është edhe arsyeja që zonja Berger efton atë për shëtitje të dielën. Zon tak e artshme. Ja, das hat er mir auch gesagt. Und deshalb habe ich ihn für Sonntag eingeladen. Zonja Berger i thot Andreas se ata do të bëjnë së bashku një shëtitje me anije. Wir machen zusammen eine Schiffsfahrt. Pastaj ajo e pyet Andrean nëse ka dëshirë të shkojë edhe ai me ta në shëtitje. Vollen Sie nicht mitkommen? Eksa entuziasmohet kur dëgjon këtë ide. Pa i lënë kohë Andreas të përgjigjet, ajo pyet: "Shëtitje me anije?" "Si fahren?" Ndërkohë, me sa duket, zonja Berger është mësuar me atë që ajo e quan zëri i dytë i Andreas, me fjalë të tjera me Eksën. Ajo i thot Andreas: "Mund të vi edhe zëri juaj i dytë." Ihre zweite Stimme kann ja auch mitkommen. Dhe sikur të ishin drejtuar drejt për drejt asaj, Eksa përgjigjet me fjalën e dashur për të. Vet kuptohet. Sowieso.